së fundi e kemi lansu një web aplikacion, me anë cilit shumë thjesht ofrojmë ma shumë informacione për vetorën cilën jetë të e vëzit, jetë të dash me shqit ose jetë të dash me ble. Qasja përdërimi e shumë e thjesht, gjithmonë ideja ka qenë me kriju diçka shumë thjesht, sepse audienca cila ka me përdur këto gjithmonë, kemi mendu që ka me qenë edhe njerë cilët nuk kanë shumë njohuri me kompjuterin. Kjo ka qenë ideja, do me thonë, me numër qasis, që është një numër identifikus që gjendë në librezën e se cilit kërë ose vetur, e mund është me bon një para kontrol me shiku e egziston. Do me thonë, vetura cilën një të dosh me shiku historinë, nëse me morë ma shumë informacione për atë vetur. Nëse egziston në bazën të ndonave, ne të regojmë një informacion shumë thjesht, që përdërusi cilë është të dosh me shiku veturën, me besu që realisht është vetura ti, sëpse pa pos diçka që ofron siguri ose që të regon që jetë numri shasis cilën e ke jopë, dëmëdhëm përkan me ato real të kjerit që e ki, askësht nuk e kishë përdur aplikacionet. Dëmëdhëm, kja ka qenë ideja, përbesej që kime arrit me bon një zgjide shumë të letë, shumë të mirë, edhe me një kush shumë të shkurt, me marë shumë informacionet për veturën që të dëshëm me shiku.